Muajt e verës përfundua dhe tashmë shkoa për të bërë një bilanc të parë të turizmit për këtë vit. Agjenci turistike flasin për rreth 4 miliard vëllim punësh në turizm, por cilët në ekonominë tonë kanë përfituar prej vëllimit të shtuar? Vetëm hotelet me 5 yje, pronarët e moteleve dhe restorantave turistike, apo të gjithë ata që punuan në turizm? A është bërë turizmi ynë veror 5 mujor, pra që të filloj nga maj deri në shtator, sa informal është turizmi ynë? Të gjitha këto do të diskutim në një bised me kolegun ton, Fatos Çoçoli. Fatos, mirëse erdhe. Mirëse djej, faleminderit për ftesën. Si gjithmonë përmes grafikave, por të kuptuar më mirë se si ka qenë këtë vit sezoni turistik. Më i gjatë, po e nisim po. Më i gjatë dhe më numrin më të lartë të vizitorve. Po, besoj, parashikimi është për 10 milion vizitor, duke parë pronotimet që nga marsi, prilli, që janë muajt që duket, si shto populli ka duket që në mëngjes, në fillim të vitit, në këto 2 muaj brun, shikohet se sa janë të interesuar, sidomos vizitorët e huaj turistët, për të ardhur, se ata pronotojnë zakonisht. Kështu që kemi një fluks shumë të madh pronotimesh të këtyre muajve, 2 muajve të fillimit të vitit, pastaj pam edhe vetë një praktikisht qytetet tona kryesore u mbushën me vizitorë të huaj, me turistë konkretisht. Kështu që gjykoj se duhet jemi diku aty tek 9 milion e ca, po arritëm 10 milion përse jo, domethënë do të ishte një lajm i mirë për ekonominë tonë, sepse çdo vizitor i huaj që vjen harxhon para, është normale se këtu do ushqehet, këtu do qëndroj diku, në rast se nuk ka shtëpinë vet siç e kanë emigrantët tanë. Kështu që gjykoj se do arrim të kapim më shumë se 9.5 milionë. Dhe ky është viti më i mirë. Është padyshim viti më i mirë, këtë e shprehin ti përmendet edhe në insert me shumë të drejtë agjencitë turistike, ekspertët tanë kryesor të këtyre agjencive kanë mbi 30 vite tashmë që punojnë në sektorin e turizmit dhe ata e nuhasin që në momentin e parë se si është një vit turistik. Dhe kanë thënë që ky është një vit që s'ka sore dot me asnjë tjetër. Në këtë kuptim, realisht ne kemi më shumë vizitor. Por nga numri më i lartë i vizitorëve, pastaj ke sa para hyn në xhepin e është tjetër po llogariti atëre. Kalem pak te grafika tjetër. Është diçka që duhet ta shikojmë me kujdes sepse këtu kemi vetëm si thua numrin e vizitorëve, po që na shpjegon se sa është trendi vizitorëve. I 20 viteve të fundit, pam që ky rekord thyet, 2022-shi, viti i parë i hapjes nga pandemia, dhe po shikojmë që 2023-shi është shumë më tepër rekord. Atëherë, flasim tani për paratë. Vërtet erdhën, por sa para kanë shpenzuar në Shqipëri është pyetja. E pak më përpara po flisnim edhe si thua jashtë kamerave dhe po thonim që edhe tek byrektorët tona kemi vizitorë të huaj dhe shumë mirë. Po, dhe Tirana ka patur një numër të lartë vizitorësh dhe turistësh këtë vit. Ke shumë të drejtë Brun, por jo vetëm Tirana. Unë jam nga Gjirokastra, miqtë e mi që janë Gjirokastër thonë që pazari, jo vetëm qafa e pazarit, po shumë pika të tjera janë të mbushura me turistë, të gjithë hotelet janë, si thua, nuk gjen dot dhoma në këtë periudhë dhe kryesorja kryesoreve është ajo që ti the në fund të insertit, që turizmi jonë është zgjatur në kohë, turizmi veror, flasim gjithmonë. Nuk kemi patur përpara vizitorë të shumë që të vinin në maj, kemi këtë vit maj ka qenë i mbushur plazhet tona. Pra nuk është vetëm 3 mujore, muajt e verës. Ne si shqiptarë ne nuk e konsiderojmë maj. Maj qelloi që të ishte një muaj shumë i nxehtë, gati disa herë edhe me temperatura të gushtit. Qershori pati ato shirat që ti e di, por i eci turizmit tonë. Dhe shikojmë që edhe një turist i huaj, po të bënim një grafik tjetër sa kanë shpenzuar gjatë këtyre 20 viteve të fundit, shikojmë që mesatarisht një turist i huaj shpenzon pak më shumë tek ne. Pse shpenzon tash më shumë? Sepse e ka edhe një, si thua, dalje argëtim gjatë natës, ka ato diskot e ndryshme për shembull, ku sidomos turistët e huaj që kanë ardhur nga Italia, kemi parë shumë italian, italianët dallojnë më njëherë sepse flasin me atë natyrën e tyre mesdhetare, dëgjojnë nga larg që flasin gjuhën e tyre dhe për ne shqiptarët është një gjuhë që e kemi dëgjuar na zhvrar veshin me stacionet italiane, televizive. Kështu që turistët kanë shpenzuar pak më shumë se sa vitet e kaluara. Në vitet e kaluara mund të kemi patur 74-75 euro në ditë mesatarisht. Tani kanë kapur pikun me 78 euro. E kemi thënë ama dhe kush është turisti që shpenzon kemi më shumë? Ne kemi diskutuar dhe këtë. Kush kanë qenë më gjepshpuarit nga anglezët, kush ka qenë më kurnacët, që dihen që kurnacët e Evropës janë holandezët, por edhe italianët nuk të lënë, do më të redat ta kanë kursyre dhe gja. Por këtë vit e kanë lëshuar pak sa dorën. Mendoj se këtë vit kanë lëshuar dorën krahasim me vitet e kaluara. Pra janë bërë çik më shpenzuar. Ndoshta edhe se oferta e të gjithë, si thua,
moteleve, hoteleve tona turistike, po ka patur situash edhe shëtitje me varka, do më në ka qenë më organizuar, po të zbrisje në Saran, po të zbrisje në Vlorë, kishe shumë operator turistik, shumë më tepër se vitet e kaluara Brun, përveç pjesës së suvenireve të edit, qendrave tona kryesore, edhe në Pogradzet, edhe në Lesh, madje, edhe në Veri, pra, kështu që në tërësi kanë shpenzuar. Kjo është në të mirën e llogarive tona si ekonomi. Po të bëjmë një bilanc para prak, për llogaritë flasim për 1.3 miliard euro më shumë për vetëm këtë periudhë. Pra këtë 5 muajsh të themi 4 muajt e parë, sepse ende kemi shtatorin, por mendohet që të arrim diku ke 1.3 miliard euro më shumë nga turistët e huaj në krahasim me vitin e kaluar. Dhe kjo është krahasuar me vitin e kaluar. Po, edhe shtatorin dhe majin, po ti pusim brenda. Pra, ai vëllim vizitorës të huaj, që na e thot Instati, për shumë me treguesit e ti shumë korrekt në lidhje me çfarë kanë hyrë në sistemin Teams. Ti e ke parasysh që aty regjistrohet çdo vizitor që s'ka pashaport shqiptare. Dhe shikojmë që është diku ke 30% më shumë. Pra, këto 30% më shumë vizitorë të huaj, duke llogaritur edhe që agjojnë një çik euro më shumë në ditë, përkthehen në rreth 35% më shumë para. Dhe ne si ekonomistë, si thua, marrim vëllimin e parave që kanë shpenzuar gjatë vitit të kaluar, i fusim këtë koeficient 35% dhe dalin 1.3 miliard euro më shumë të futura në Shqipëri nga turistët e huaj, vizitorët e huaj, por edhe vendasit. Kemi edhe vendasit që kanë shpenzuar. Kalojmë pak edhe tek grafika tjetër. Tani kemi informaliteti, vërtet kemi para, por çështja është Brun, ku shkojnë këto para? Të të pyes. Kush po përfiton? Ke qenë në jug, ke marrë një çadër. Më thuaj nëse e ke paguar çadrën, as që diskutohet, gjithë e paguajmë çadrën, është normale kur e marrim. Jo, me zi gjetëm një hapësirë, me zi gjetëm një hapësirë publike që nëse do donim me çadrën tonë nuk ishte. Pak, por ama, ishim të detyruar të paguonim çadrën. Me çadrën private, privati ti jep lekët, nuk është se të jep faturën. Po. Faturën tatimore aq më tepër, se nga ndonjëherë në ndonjë zonë edhe të japin një faturë ato që ne i themi me shaka që në të riton timen se ti. Atëre, kjo është por atëre, kjo konsiderohet informaliteti, kjo ishte në masë të gjerë, Fatos. Që ta kuptoj. Ka qenë në masë të gjerë sepse nuk pam më edhe ato strukturat të tatimorëve tanë që më përpara në vitin e kaluar na kanë mësuar që të vendosin pak disiplinë. Si thua, kësaj radhe ishte lënë pothuajse gjithçka e lirë, por ama informaliteti bën që si në arkën e shtetit, Fatos. 45% atyre parave që janë ardhur nga turizmi, edhe atë 1.3 miliard eurove më shumë gjatë këtyre 4 muajve Brun, nuk kanë shkuar shumë në arkën e shtetit. Dhe kjo na bën situash të shqetësuar sepse dakord, për 35.000 për shumë, janë 35.000, 36.000 dhoma që jepen me qera. Biznesi ti e di domethënë edhe tek këto platformat online booking apo platforma tjetër janë shumë të regjistruar nga qytetarët tanë që kanë dhoma në Sarandë, në Vlorë, në Lesh, në Durrës, kudo, për ta dhënë dhe japin me qira. Dhe është një biznes shumë i mirë, po e, si thua, institucionalizojnë. Dhe janë të regjistruar, po jo të gjithë. Po. Llogaritë 35.000 dhoma funksionojnë me ato tabelat që i nxjerrin dhe tabelat ose edhe me të shumë me edhe më të njohur mund të gjejmë një dhomë kjo është me miq, me shok, me të afërm, sidomos për ne që jemi vendas, vendali, por ama për të huajt kërkojnë, si thua, shikojnë to makinat me targa të huaja që vinë dhe që kanë qenë të shumta gjatë këtyre 4 muajve. Më shpjegoj diçka, Fatos, sepse ky është një fenomen që vazhdon ende. Është një fenomen që është shqetësues sepse është shumë i vështirë. A është kaq e vështirë për të kontrolluar, për ta kontrolluar këtë lloj biznesi të bërit biznes? Atëherë pse bëhet një syqore një veshurt kur shek që ky biznes vazhdon ende. Kjo mënyrë e kanë fjalën. Ky biznes vazhdon ende, këtu kemi 5 pikat mund të ti përmendim. Po pse nuk kontrollohet ose pse nuk ndalohet? Sepse është mbyllur njëri sy dhe ti me të drejtë edhe njëri vesh është bërë shurt për dy arsye. E para, një pjesë e mirë e këtyre 35.000 dhomave që nuk janë të regjistruar në platformat online që të paguajnë edhe pjesën në momentin kur u zihet dhoma dhe e raportojnë. Një 35.000 dhoma parat që i kanë marrë, duke filluar nga 30 euro si mesatare, 30-40 euro që e kanë patur për natë. Të gjitha i kanë arkëtuar për vete. Qeveria, në qofë se do të donë të realisht të ishte
ndihmuese për ata, por njëkohësisht edhe syri i shtetit të ishte në kontrol të gjithë kësaj pasurie, sepse turizmi prish punë ata të cilët janë të regjistruar. Ata i dëmton. Ata i dëmton. Nuk u hyn gjëm në brinj. Por një pjesë e madhe, 45% nuk janë pak, si thua, janë të paregjistruar. Dhe duke qenë të paregjistruar nuk kontribuojnë asnjëgjë në buxhetin e shtetit. Qeveria mund të edhe ta ndryshoj pak politikën e taksave në turizm. E ka zbutur, ti e di që nga 20% për hotelet e zbriti për çdo natë 6%. Sërish kemi raste shumë me ne të harxhuar, po të paregjistruara, është në total domethënë një shifër shqetësuese. Atë po çmimi i dhomës se është i deklaruar poshtë atij realit, pra e shet për të huajin 120 euro dhe në regjistër e ka 80 euro. Po. Ka shumë raste të tilla. Por, në krau tjetër, në qofë se dëshëron realisht ta bësh formal sektorin, nuk kemi nevoj të shpikim rotën brunë. Në afton të shikojmë në majtë të zi. Po të shkojmë në majtë të zi, në lokalitetet, jo në Budva, se janë shumë të shtrenjta, po duke filluar nga ju Ulqini e pak në Sipër, ta thonin vetë edhe e quanin malazes të taksa e natës. Qëfar ishte taksa e natës? Ishte vetëm 1 euro. Pra, në rrasë e ti shkojë, e merje me 30, 35 euro, 20 euro dhomën me qira. Do që ndroje le temi 5 ditë. Po? Gjë e parë që bënte malazezi, ai që ta jepte dhomën me qira, të merrte para pagim, se edhe tek ne, qoftë Vlonjati, qoftë Sarandote, dhe kanë shumë të drejtë, në momentin që ti vjen me valigjet e me këto, thotë, të lutem, bëj para pagimin për dhomën. Të merr para pagimin për 5 netët dhe çfarë bën? Vlarpon me njerë të paguaj 5 euroshin, sepse do të jetë në rregull me qeverinë, me shtetin e ti. Dhe thot me njerë që ide euro ti, ja po shkoj të paguaj taksën e netëve. E njëta gjë mund të bëhet shumë më kollaj tek ne. Dhe këto 35.000 dhoma e kanë shumë më të lehtë pastaj që edhe të mos jenë nën atë merakun apo ankthin që dikush që mund të më doj keq, mund të më sjellë tatimorin e të më hatajë në një gjop të madh, sepse nuk jam i regjistruar. Por ama, nëse ti e jep dhomën me 30, 35, 40 euro brumë, dhe kjo ka qenë edhe mesatarja këtyre muajve, sidomos në korrikë dhe në gusht. Nuk e ke për gjë që shteti të shkosh dhe t'ja deklarosh edhe t'i japësh 1 euro. E qartë. Kur është 6%, mendohesh pastaj se thua pse 6% të 40 eurove i thon 40.000 lek, tani i thon edhe 50.000 lek me euro sa ka vajtur 107-108. Kështu që i bie që pse t'i jap një 10.000 lek shtetit. Okay. Dhe nuk regjistrohet. Kjo është mënyra për t'i bërë formal, realisht, të biznes që e ne e kemi në rritje. Për mendimin tim është industria numër 1 e vendit në nivel të parave, ti e përmend edhe pak edhe nga agjencia, i thon 4 miliardë, ti thot 4 miliardë euro, ne vetë 17 miliardë euro e kemi gjithë prodhimin kombëtar. E kuptoj, pra po që shteti këtu nuk japi vetëm turist. Shteti këtu nuk përfiton dhe këto para shkojnë në xhepat e pronarve, nuk po flasim se 35.000 dhoma nuk është se janë të gjithë vetëm paralitë që i ofron. Kemi edhe nga qytetarët që kanë ndërtuar një shtëpi, një kaqe, dy kaqe, tre kaqe në këto zona turistike dhe janë vendalitë. Por gjithsesi duhet të jetë regjistruar. Por ama duhet të kenë të regjistruar dhe të japin një si thua harash në atë fjalën e vjetër të John Turqve, por ama të japin diçka shtetit dhe të rinë rahat se nuk do kenë kontrole ku nesër të mund të. Kalojmë pak edhe te grafika e 4. Kjo është si thua problematika kryesore që qeveria jonë, sidomos struktura tona tatimore, Ministria e Financave duhet ta shohë në mënyrë që të jemi më shumë të formalizuar, a bën shumë më mirë. Këtu kemi të ardhurat formale nga turizmi. Të ardhurat formale, sepse tham gjithnjë që ajo është ai 45% i sektorit informal. Flasim gjithnjë për periudhën e verës, nga 2019, 2020, 2021 dhe një pjesë e 2022-shit na kanë mësuar me 3 muaj klasik të plazhit. Madje nga gjysma e dytë e qershorit deri në fund të gushtit. Diçka edhe 10 ditë i parë shtatorit. 2023-shi, tam është një gjë më vete, sepse realisht e ka filluar që nga maj. Shikojmë edhe miliardat e eurove që kanë hyrë, ato të regjistruarat. Kemi një ullje shumë të fortë do 2020, sepse ishte viti pandemis. Kuptohet që turizmi patriotik kosovar nuk në braktisë dhe në këtë kohë edhe me maska e me gjëra, por erdhën, 2020 si thua shpëtoi diku prej kosovareve dhe prej qytetarëve tanë që s'kishin ku të shkonin, sepse ishte edhe blokim gjithandej, edhe bën pushimet në këtë vit. 2021-shi pak më i ritur, sepse po. Në të kujtohet u lehtësuan disi masat. 2022-shi ishte viti që
pothuajse u hapën tërësisht dhe shikojmë që kemi një rritje në krahasim me vitin më të mirë të 20 dekada, dhe, më thënë 20 viteve të fundit, që është 2019. Me rreth 450, më fal, 300 milion euro. Dërsa ky vit është padyshim një vit rekord. Ende kemi para për të marrë, sepse i thonë shtatori, shtatori ende aty është, ma dje, po të digjosh të ta specialistët brun të agjensive turistike, thonë që kemi oferta edhe për deri në 15 tetor. Pra edhe tetori, duke parë grojen global, duke parë se sa but dhe kanë që mështë në kajë tona, për turist të huaj, sepse shqiptarin nuk është në natyrën tonë. Edhe mai aq i ngrohtë, aq i mirë, nuk është se kemi qenë të organizuar. Ne tradicionale, pushimet janë korrik, gusht, aty, në shtator pastaj fillon normaliteti, fillon puna, kështu që i kemi mbyllur, por ka ende turist pra që do të vinë që përkthehet në të ardhurat të tjera. Pra, të ardhurat të tjera, kështu që ai 3.5 miliardë i këtyre 4 muajve të parë të turizmit veror, pra maj deri në gusht, mendohet që do të rritet, mendohet që do të rritet konsiderueshëm. Dhe ai 4 miliard që ti deklarove në fillim, do shta edhe te kalohet. Kjo është situash një bilanc para prak, sepse kuptohet pastaj do të na japi Instati, do na japi dhe Banka Jonë Qendrore, por të mos harojmë diçka brun. Çdo lloj shifre që na japin institucionet tona shumë serioze të statistikave, janë shifrat formale. Kemi shumë më tepër para, 45%, pra gati gjysma, që janë nën tokë, në xhepat e qytetarëve. Nuk është gjë e keqe, por ama duhet të formalizohen, sepse është për të mirën e tyre, të shpresojmë që 2024 të na japi më tepër formalitet, sepse është në të mirën e tyre dhe të kuptohet edhe të arkës sonë të përbashkët. Dhe më shumë luftë informalitetit. Ajo është e pa diskutueshme, po ta them dhe njëherë, ky vit ka qenë një vit kështu si për gjumje, hajde, halal, sepse ato 35.000 dhoma, shumica nuk është se janë pareli, pareli. Por prap duhet realisht që të ketë kontrole për 2024, të mos e lëmë gjendjen kështu. Të falenderoj shumë. Faleminderit Fatos për përcjelljen e këtyre informacioneve.